Mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit, miq dashur. Unë dua të mirëpres këtu edhe mikun ton. Është çdo të premte me ne, Agim Baci. Mirë se ka ardhur nga Universiteti Publik këtu në kryeqytet, miq dashur. Jemi dhe ne flasim për librat vazhdimisht. Sot do të flasim për një libër shumë interesant, një libër i cili ka bërë bujë të madhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës në vitet 90 e gjithashtu në shumë vende të botës ku është përkthyer. Thotë është libri që ka ndryshuar jetën e miliona lexuesve, librin e çmuar, klasikun e të gjitha kohërave, quhet Të martat me Morrin. Morrie është një plak. Është një profesor i Harvardit, është profesori i Mitch Albomit, është një personazh që ka ekzistuar dhe jetuar vërtet, është një histori e vërtet, thjesht e hedhur në formën e një romani nga Mitch Albom, i cili kur historia jon fillon është një nga gazetarët sportiv më të njohur në Detroit. Është me famë, është i kërkuar, është i zënë, është shumë i suksesshëm, ka një lidhje e cilën nuk do që ta finalizojë se e shtyn edhe pse ajo bukuroshja që ky kanë krah prej 7 vjetësh do që të martohen dhe paprit mos merr vesh se profesori i vjetër, Morrie, njëri që ka botuar libra, njëri që ka shumë sukses në botën akademike, është smur me ALS. Ne dëgjuam këtë vit për ALS-in, The Ice Bucket Challenge, e ngritja e kovës me akull, por Morrie, personazhi ynë, vuan nga ALS. Dhe Morrie do të vdes. Dhe Morrie do të vdes ngadalë, një dhimbje të dhimbshme, të tmerrshme, një paralizë që e ka kapur nga fundi e poshtë, ai thotë është si një qiri. Shkrin trupi si një qiri. Si shpirti thotë qëndron në një kafaz që nuk lëviz. Si shpirti që qëndron në një kafaz që nuk lëviz. Që nuk lëviz. Ashtu përfundon ajo. Domethënë shpirti është i gjallë. Ndërkohë që kockat nuk janë të palëvizshme dhe duket sikur ka mbetur aty. Është i burgosur brenda një burgu kockash. Një burgu kockash është trupi i tij. Dhe çfarë ndodhesh që Miçi, nga sa duket ka humbur rrugën në një formë apo në një tjetër. Edhe pse ka gjithë suksesin, ka po humb miqësitë, po humb dashurinë, po humb sensin e jetës dhe kthehet ta takoj Morrin. Edhe një herë tjetër, për vetëm një herë, se nuk ka kohë, shumë i zënë. Ka një program në radio, ka për të shkruar për gazetën, ka një show në televizion gjithashtu, po i bën të gjitha, po i zhonglon tamam jeta moderne. Dhe ky takim si nga ato herët e para që shkon për ta takuar për herë të parë dhe pastaj martohesh. Po. Miçi Morrie domethënë një takim me këtë dhe pastaj janë 14 marta që bën takime. 14 marta rresht. 14 martash është lam të mirë. Morrie vdes. Por Miçi shkon ta takoj me avion, duhet thënë, janë 700 milje larg. Shkon pasi e pa në një intervistë në televizion që u bë shkak, domethënë, ishin disa miq që e futën ndërmend një intervistuesit më të famshëm në Amerikë, domethënë ai bëri një intervistë. Ka qenë me 8 kopa në Nightline, po. Shokoi një pjesë të madhe të njerëzve për mënyrën se si kishte gjetur. Unë them që ajo që të trondit në këtë moment te ky libër është një pyetje. Është më keq të vdesësh apo të jetosh i palumtur? Fakt kjo është dilema. Kjo është ai pyetje që Morrie bën aty. Po bra, jo, domethënë kjo është pikpyetja më e madhe dhe këtu fillojnë zgjidhjet e librit. Se ky është raporti, cili është njeriu i vdekur, është ajo që thot Ana Arendt që njerëzit e gjatë janë vetëm ato që japin kuptim jetës, tjerët janë kafshë që lëvizin, janë kufoma që ecin por nuk kanë kuptim. Dhe Mitch Albom përmes këtij libri, përmes dialogut me Morrin, ka arritur të fusë një rubrikë të jashtëzakonshme të kësaj pikpyetje, sepse kjo është çështja. Domethënë, raporti është të dish të japësh dashuri dhe të japësh rrugën të marrësh dashuri. Por fillimisht duhet të dish të duash, duhet të dish të japësh dashuri, duhet të dish të japësh dashuri të tjerëve. Ai është një leksion i jashtëzakonshëm sepse brenda 14 javëve, që dha në takimin me këtë, ai dha më shumë gjëra dhe jetoi më shumë se gjithë njerëzit që ecin kuturu, domethënë në rrugët e tjera, sepse dha leksione të panumërta dhe tregoi që mund të jetosh me kuptim, s'ka rëndësi se sa e gjatë është jeta. Ka një shprehje Morrie që unë thua që ti ta trajtosh pak. Dhe më qira fjala, filmi është realizuar edhe në për ekranin e kinemas, i madhi Jack Lemmon ka luajtur Morrin, e gjithashtu Hank Azaria ka luajtur Mitchin në këtë skenë që shohim këtu. Megjithatë, ajo që unë dua të pyes është kjo. Kur Morrie i thot atij që kur mëson të vdesësh, mëson të jetosh. Si mund ta zbërthejmë këtë shprehje? Ka një, domethënë, unë kam menduar edhe përpara se ta lexoj këtë gjë që vetëm ai që mësohet me vdekjen i jep kuptim jetës. Ai që nuk ka frikë nga vdekja, fillon të japë kuptim jetës. Të gjithë njerëzit që janë të fiksuar vetëm nga vdekja, domethënë i rrotullojnë gjërat rreth kësaj gjëje dhe pastaj nuk japin as dashuri dhe nuk jetojnë dot me kuptim, nuk dinë të duan të tjerët.
raporti me vdekjen, raporti që të mësohesh me të që është një gjë e pashmangshme, por ajo le të vi kur ti dohet. Ti duhet përgatisësh sikur në çdo sekondë ajo mund të vijë. Sikur kjo është e fundit ditë. Sikur është e fundit ditë, mund të japësh kuptim gjërave. Mirë, kjo është një lloj llogaritje shumë e madhe, sepse kjo do që të japësh dashuri, të kuptosh të tjerët, të dish të duash të tjerët kur je me veten tënde. S'ka rëndësi të thuash atyre vetëm kur I shikon, të mendosh mirë, të arrish të mendosh mirë kur je me veten. Ky është provimi më I madh. Dhe ndoshta kjo është çështja që shumë njerëz nuk arrin ta bëjnë, domethënë, sepse njerëzit janë të mirë vetëm nëse ne I mendojmë mirë kur jemi me veten. Nuk arrim ta ndryshojmë ato gjë gjatë rrugës në këtë lloj pike. Ka thënë që me Morrie, duhet thënë kjo, okay. Domethënë ti mund të mësosh që ta pranosh ne do vdesim, që gjithë do vdesin një ditë, herët apo vonë, dhe kjo është në fund fare okay, se kështu është natyra e gjërave, por edhe për Morrie nuk është e lehtë. Morrie ka net vështira, Morrie qan natën, Morrie ka mëngjese të zeza. Po themi domethënë, dua të them këtë që të mësohesh me faktin që ne do të vdesim, e të arrish ta pranosh atë, e ta jetosh jetën ashtu siç duhet. Nuk do të thënë domosdoshmërisht që ti je gjithmonë duke buzëqeshur, gjithmonë duke fishkëllyer. Po të kemi parasysh ai vendosi të rindërton një marrëdhënie krejt tjetër, qoftë me miq, qoftë me fëmijët e tij. Nuk I tërhoqej nga puna. Nuk pranoi që askush të sakrifikohej me ato ditë, domethënë përveç atyre që I kishte marrë për shërbim. Dhe tha që nuk doja që sepse kështu do të numëroja vdekjen time çdo ditë. Duke qenë se duke I lija në jetët e tyre, do mendoja se jeta ime vazhdon. Dhe nuk do që ata të rinin rreth kokës së krevatit. Nuk I zhvendosi sepse kështu tha nga pak do transferoja vdekjen time pak nga pak dhe nga njerëzit e tjerë. Do t'ua jepja atyre. Mënyra se si neve transmetojmë gjërat tona, është shumë e rëndësishme nëse I lehtësojmë apo I rëndojmë të tjerët përballë, domethënë nga mënyra se si ja transferojmë këtë gjë. Kjo është një lloj leksioni sepse ky e pranoi, po e pranoi në një sfidë të jashtëzakonshme, duke dhënë leksione për ato gjëra të cilat domethënë aty ka ca pika thotë që njerëzit thotë vinë te mua, I vjen keq për mua ndërkohë që jetën e vet nuk kanë asgjë në jetën e vet. Unë kam kaluar këto gjëra, domethënë nuk jam unë për të ardhur keq, janë ca njerëz që nuk kanë jetë. Ky është në prag të vdekjes dhe ka kuptim për çdo gjë që flet. Njerëzit e tjerë që vinë dhe janë mirë me shëndet, po nuk kanë asgjë çfarë tregojnë. Pra, cili është I vdekur në këtë pikë, domethënë? Po, është vërtet. Domethënë plaku ka zënë pak e nga pak degeneron. Domethënë trupi I tij degeneron në ALS. Dhe çdo të marrë ne shohim që ai është pak më keq se herën e parë, Megjithatë, ai është kthyer një farsoj si një rrufë pritës për ide. Mban shënime, I vinë domethënë gjëra edhe thotë edhe diçka për shembull që më duket se është një nga gjërat që mund diskutohet pafund sot. Obsesioni I shoqërisë moderne me rinin, edhe me shëndetin, me të qenin I bukur, I fortë në çdo kohë. Ai thotë në një vend thotë, kjo është koha ime për të qenë 78 vjeç. Jam 78 vjeç dhe dua që ta shijoj. Nuk është thjesht plakje, nuk është thjesht kalbëzim, është rritje. Ti je I vjetër. Po unë e vëre këtë. Domethënë, ke botoksin, ke palestrat, ke përpjekjet për të dukur gjithmonë I ri në çdo mënyrë, domethënë për kirurgji plastike, sepse kemi frikë nga plakja, se plakja është gabim. Qëndrojnë në një, shiko, ka një shprehje që më pëlqen që thotë që plakja ndoshta nuk është një gjë e mirë, por është vetëm një mënyrë me jetu gjatë. Në çdo raporti njeriu duhet mësohet me kohën e tij dhe çdo kohë ka bukurinë e vet. Normalisht që njeriu duhet të pranojë realitetin, duhet të pranojë vetveten dhe unë nuk dua të gjykoj askënd që do të sigurisht, por është një obsesion që ne kemi të tërë. Por mosha është koncept tjetër, është koncept I brendshëm, nuk është koncept fizik. Njeriu mund të rritet, mund të bëhet 60 vjeç të ngelet adoleshent, ndërkohë që të paktën nga përvoja ime njerëzit që janë pjekur 20 vjeç, pas më vonë nuk njoh njerëz që janë pjekur as 30 as 40, janë përmirësuar, janë latuar, por në raportin e vet, domethënë kanë mbetur po ato që ne po të kthejmë kokën mbrapa për miq tan gjimnazit ose të fakultetit. Edhe kur I takojmë sot, normalisht në atë lloj sfondi kanë mbetur, siç I kemi njohur, nuk është se kanë ndryshuar shumë. Kjo do të thotë që në raportin e përditshëm njeriu duhet të pranojë moshën e tij. Tani kush nuk e pranon që ka mbetur I ri me mendimet e veta, por trupi nuk e pyet atë sepse ka një sistem tjetër. Morrie jep një lloj leksioni të papërsëritshëm, të paktën në një pjesë të mirë të letësisë që kam lexuar. Ky I përket një debati të sotëm që është edhe filozofi, domethënë që nuk është letërsi mirëfilli, është roman shumë I mirë, por nuk është letërsi mirëfilli. Është një debat modern sot, është një debat se cila është jeta e vërtetë. Dhe Morrie përmes këtij bashkëbisedimi me ish nxënësin e tij, jep disa nga zgjidhjet më të mira për çështjet më kryesore, domethënë, për ato raporte, sidomos ne dhe tjetri. Janë leksione për jetën. Ne dhe tjetri. Dhe një nga pikat më kryesore që ngren është çfarë ke bërë ti për të tjerët? Çfarë ke bërë ti për shoqërinë? Çfarë ke dhënë ti shoqërisë?
Dhe në qoftë se nuk e bër këto pyetje me veten, pse pret vetëm të t'japin kur ti nuk e dhen? Cili je ti që pret vetëm të t'japin kur ti nuk jep? Në fakt është sot sepse smundja më e madhe është vetmia. Smundja më e madhe është vetmia. Po një nga pyetjet e para që i bën kur i takohen, edhe kjo është shumë e bukur. Atari se duhet thënë kjo. Ky si student e kishte pasur profesor shumë të dashur Morrin. Dhe Morrie kishte premtuar, kishte thënë ti je special, ti je i veçantë dhe unë dua që ti të mbash kontakt me mua mbasi të hidhesh në jetë kur ky kishte dalluar zgjuarsinë e tij, që ishte merit e tij domethënë. E Morrit po. Ishte sigurt e kishte llogaritur të ardhmen e tij për ta diskutuar me këtë person. Shumë vërtet. Sepse është shumë rëndësishme kujt ja besojmë veten. Dhe ai nuk mund t'ia besonte kujtdo. Dhe kënguli, sepse aty ishte në një gazetë tjetër, mund ta kishte bërë me Tetin atë intervistë. Po e bëri me Mitchin, pse? Sepse aty i besonte vetveten. I kishte besuar që ky kishte kocka për ta mbajtur këtë lloj leksioni. Se jo çdo njeriu mund i fjala është më e rëndë se sa një thes me çimento them. Në raportin e kësaj, ky gjeti zgjidhjen dhe bashkëbisedimi është bashkëbisedim njerëzor. Në fakt është raport shumë i vështirë të kuptojmë kur ne kemi atë përditshmërinë tonë, siç kishte Mitchi, kishte programuar gjithë jetën e tij, do ikte, do lëvizte, domethënë. Në orën 11 do të shkrimin për gazetën. Njëri që e tron ditë sepse rikthen, bën gjithë pyetjet e jetës në një formë tjetër, që ky fillon të vlerësojë disa gjëra që nuk i ka parë. Është shumë e rëndësishme. Të martat bëhen shumë të rëndësishme. Çfarë ndodh për shkak? Ja, në jetën e përditshme shumë njerëz fillojnë të vlerësojnë gjërat kur i humbin. Çfarë kuptimi ka? Zyrësia jonë është të lexojmë kur i kemi. Nuk ka nevojë të humbim pastaj të vlerësojmë që i kemi patur. Ky është raporti i këtij bashkëbisedimi. Nuk ka nevojë që pasi ndodh një ngjarje të themi që sa gabova. Zyrësia jonë është ta lexojmë kur e kemi, ta vlerësojmë kur e kemi. Domethënë, ti vlerësojmë dhe kemi nevojë edhe në përditshmërinë tonë, për shembull, që ne me nënvlerësim ca situata të njerëzve rreth rrotull, ndërkohë që ato kanë më shumë nevojë se çdo gjë tjetër. Tu a themi atë gjë. Tu a themi çka ka nevojë ato, çka kemi nevojë ne, që do t'u japim atyre, ti falenderojmë, domethënë duket sikur nuk është në modë në shoqërinë, për shembull, si në shoqërinë shqiptare ta falenderojmë. Por edhe njeriu më të afërt, dhe maman, dhe babain, dhe bashkëshortët, dhe fëmijët për gjërat nga më të vogla, duhet të respektojmë të konceptin e falënderimit. Faleminderit që më dëgjove, faleminderit që erdhe me mua. Domethënë ka nga këto lloj pikash sepse këto përbëjnë këto detaje, përbëjnë gjithë njeriu në raportin vet, do ndërtojmë pastaj atë logjikën përfundimtare se si ne funksionojmë me të tjerët dhe me veten tonë sidomos. Jam shumë dakord. Mund të jetë vërtet për shkakun që gjërat e vogla janë gjërat e mëdha në jetë. Ato që i konsiderojmë gjërat e vogla në jetë. Për qafime në mëngjes, thua tjetrit të dua. Nëse ne jemi i treti, domethënë përballë një çifti dhe ato të dy shikojnë sy. Nëse kuptojmë se mund zemrohen, po nuk ku e dimë ne që lëvizja e qerpikut aty nuk kupton një histori për atë tjetër dhe jemi out. Jemi jashtë. Ajo që po lëvizja e qerpikut kështu ai ka një histori shumë të rëndë, domethënë ky do të më. Po, nuk e thot. Ti se kupton. Sigurisht. Pra, këto janë gjëra detaje të jashtëzakonshme në raportin e midis personave që kanë ndërtuar mënyrën e të kuptuarit. Prandaj duhet jemi të vëmendshëm fillimisht ndaj njerëzve që kemi rreth rrotull. Ky është një libër i mbushur me leksione të tilla. I mbushur me aforizma të Morrit, i mbushur me një mençuri të plakut e cila është e rrallë për të gjetur dhe Mitch Albom prandaj vendosi që të bënte një libër me këtë. Lexon atë, është një lloj bashkëbisedimi me vetë. Ku mund ta gjejnë njerëzit këtë libër? Është ende i disponueshëm, është ende diçka që mund të gjendet në librarit. Kam përshtypjen që personalisht kam këmbgulur që të jetë akoma në librari, nuk e di e ka ribotuar apo jo, se kam ide, por di që e kam sugjeruar dhe në 2-3 librari kur e kërkova nuk e gjeta. Të martat me Morrin, miq dashur, është libri i Mitch Albom për cilin flasim sot këtu në klubin e Mengjesit bashkë me Agim Bacin, pedagog i gjuhëletërsisë në Universitetin Publik këtu në kryeqytet, dhe është një libër i cili tamam, ti thua, nuk është letërsia tipike, nuk është Umberto Eco, nuk është Dostojevski, nuk është tjetër gjë, por është i mbushur me ca leksione për jetën, me ca gjëra të vëra dhe të mira që mendoj se gjithkujt i vlen. Është raporti i kohës sotme. Koha është relative, nuk është më koha atyre librave, domethënë ku koha ishte duke sikur me bollok. Është specia e lëvizjes. Në këtë speci lëvizje njeriu i ka më të vështira vendimarrjet se sa më përpara. Në këtë speci lëvizjesh ku vendimarrjet janë kaq të vështira, ky vjen si një leksion për të parë që sado shpejt ti jesh, ka disa gjëra që nuk e trajton njeriu dhe duhet të ketë njeriu me vetveten dhe me tjerët. Domethënë nuk është gjithë për paran, suksesin, mund të kesh ato edhe në fund fare të ngresh supet dhe mos kuptosh pse jetove. Ti bësh pyetje vetes dhe pse jetove dhe të ngresh supet. Puna është mos përfundosh pa pyetje dhe pa përgjigje. Ky është suksesi, është një domethënë raport shumë i rëndësishëm. Raport sepse përfundon në fund fare që jetuam, po pse edhe ngrem supet. Kjo s'ka kuptim. Nuk e di. Ky është një parathënie që mos shkon kjo pika. Kjo kam përshtypjen unë është edhe një gjë tjetër që doja ta thosha këtu, se ka një metaforë shumë të bukur këtu. Babai i Morrit që vjen si pjesë e kujtimeve të tij. Ka vdekur
kur disa hajdut i dalin përpara dikur me pistoleta një natë dhe ky i hedh portofolin dhe edhe pse në jetë kishte vuajtur dhe kishte parë shumë, ja kriz vrapit. Ja kriz vrapit deri aty sa i pushon zemra. Nga frika dhe nga vrapi në të njëjtën kohë. Që ishte, si thua, e kundërta e vdekjes Morrit. Morri ka një vdekje ngadalt, po e pret që t'i vi në shtëpi, ndërsa ky babai i tij i ka ikur vdekjes me vrap, ndërsa zemra e la. Edhe ai vdes në të kundërtën, kështu që Morri, si thua, e merr një leksion nga babai dhe e ripërpunon dhe e kthen në të kundërtën në jetën e vet. Te ky nxitoi vdekja drejt Morrit. Nuk nxitoi drejt vdekjes. Sigurisht, rasti kundërt. Ai sikur vraponte prej saj dhe drejt saj. Unë falenderoj shumë që ishte sot me ne. Miq dashur, të martat me Morrin nga Mitch Albom është me shpresë në librari ende, por nëse jo, mund ta gjeni duke pyetur një mik të mirë që do ta ketë. Është një libër me të vërtet i shkëlqyer në 122 faqe, vetëm kaq. Ka shumë leksione që vlejnë për gjithë jetën. Faleminderit Agim. Faleminderit. Do të shikojmë sërish bashkë të premten tjetër. John Legend vjen tani me Ordinary People. Miq dashur, është 8:39 ju jeni me klubin e mëngjesit në Club FM në 104.